Pa ja ću ti ići mašun. Kur, jeć. Kur. Ja ne fiksim ga ti natre. Ma zdi ovo di kur, tani ja ima nizme, blej. Baš ti jav. Maša. Ma, ma, merit, merit. A? Di jav. Di jav, a? Opa. Ovo da jako jeme, ne je glen. Kup to napravo. Pa, no, sa šum të një ondje. Shum. Në di... Si flet, si bash nervos, si që është. Po, ma po, më asë një nuk një më mirë se ty. Si që të co është. Kur s'laj, kur t'iri, il nis, il nis, il nis. Ato ma i këtë runën ke, më zia jem, il nis. Kur t'e në au, il nis, il nis, il nisa. Il nisa, ama i këtë runën e ditë kejtë. O, dje. Il nisë, heshtë. Për plasa dhe një gjë. Kle përgjitë, bëm! Il nisë, a kle përgjitë, se më tranove, kej. Të më qmenë dhe dhash, po që të sovë. Ua! Muzën. E kia ta, kur hem treptanën. Unë se kome, bo me hinë treptanë, më më tirë këthejnë, atë dhe më pritë veç pak. Mu me më dërprej, kur jam komunikem, ja ko mërzi, fakt. Ashtu, a? Po t'je din? Ure se, nuk kujtova. Në manj me ndje, që qa thënë, mere meritonin. A, e si e kemi lënë? Sa herë më këtë thënë? Kur flasë, kur bëj, ti nuk do ndërhysh fare. Sa herë? Një mjerë. Të smerë dhe dje, se dje kam qënë shumë e tensionume nga i zërë fizi. Dhe e sa më bërë meritonin, e lëmisa e eshtje. Që ishë? Po, a më që thënë për temë, këtë grunë. Po, që thë? A, po, po. Po, ta s'reagun për shoqen e vetë? Me lanë kënë këmë ma që rojë që një? A, si një s'reagun e vetë. Ne i nga bo shumë nervozu mu. Unë e folja për lojë që ta është, për skemën e saj. Për skemën e saj është ajo që the ti. Ne dinë, që është skemën e saj. Po... Dhe nuk i bëlqenë, i kjetërune. Ma, më shqetëson se si ne dukemi dhe publiku. Se që ne jemi komplet, nuk kemi situatet tona, pa dyshim, këtu është e vështirë mësë këtë dikush një situatë. Êshtë shumë e vështirë, si dikush një format për një tjetër. Ka prekur dhe është prekur, kupton? Vërtet. Por, ne jemi këtu prej saj. Ka është. Dhe të bëshit të rukëtim, e të cilë jegla, në këtë pikë është t'ja fuzësh vetës. Dy herë edhe maron. Është të mërshma. E të mërshma. Në skandaloze. Igla. Të mërshma. Jo, për kohë që të gjithë krejt ditë... Inteligenca, si tha... Si në zhjetë inteligenca të rime një randësë? Ka krejt ditë nësot që fol. Por sot ajo nuk ka dashur të flasim, se ajo blokohet, më beso mua që blokohet. Po mërem. Ka e shumë po presë që ti ikin dhe ca njerës edhe pasaj ta gëshdoj. Mos më bëj muzi e zgjut, se vetëm me zgjut nuk është ja për këtë buk që po a. Për këtë buk që po a, për të. Vetëm me zgjuar si një s'ka lidhje. Di 4 batuta dhe kash. Pik. Po për këtë buk, për të. Di 5 batuta, di një nga 3 vepra. 5-6-7 sa ka lutë në skenë. I komporton jetën reale, na jetë ty të vogël, ka që mos më bëtë të flasë. Vdekësha. Kam zonë për bukën. Lejë tani atë mua betë. Pse meret me ty, Egla, nuk meret me mua? Pse meret me ty? Pse s'meret me mua? Ha, më në të pëse s'meret me mua? Po, që do me thonë shpirë që une... No, no, pse meret me ty? O, buda. Të vëndo me ndonë. Të se kuptohë, Alka. Mirë se kjo këshu t'ingullonë. Je, të regoma. Që do me ndonë? Që i t'ja ndonë ndonë. Jo, se rezirë në ndonë.